Jemi sëri së bashku të ndërruar të reqykuës, këtë herë në rubrujke në iftuar i ditës, ku sot të do të flasim pikërisht për 27 janarin, e cilë ashtë dhe dita e prokujtimit të holokastit, ku naturisht edhe njësër aktivitetesh janë zhvilluar në Shqipri, në kuadrë të nderimit të gjitha tyre pra që humbën i jetën si pasoj e asaj nëse mund të themi kasapane që është bërë pra nga Gjermania naziste nështë e atyre viteve në drejtim të hebreve, gjithësi në përkujtim të kësaj dite unë kam tëftuar në studje për trajtuar pak më thellë këtë histori zoti në Ralt Kapri, historian. Këtë Kapri përshëndetje, shëndetje, erdhët në studion e reportëve. Salim dhe e preftesën këna si. Atere, së pari, do doja që të ndareshim pak të kjo ditë e rëndësishme për përkujtuar gjithata që humbën jetën pra si pasojë e lokasit. Po, ka një vendim të asambles uh, së kombeve të bashkuara që në vitin 2005, që data 27 janë artje dita ndërkomtare e, e kujtesës, dhe cila përkujton fakt me qëllirimi në Auschwitzit në datën në, në këtë datë të vitit 1925, dhe në basë kësaj date, po thuj se gjithë vëndet në botë, edhe për shka këtë, po themi, të solidaritetit, kanë vendosur që këtë datë ta përkujtojnë, edhe Shqipëria që në vitin 2006 e ka sankësënua ligjërisht tashme që kjo ditë duhet festuar, fë, përkujtuar më sakt, në lidhje me që ka ndodhi për holokaustin, për të kujtuar që ka ndodhi, edhe për të dhënë mesashtë zë mos <coughs> brezit të rrimë, po edhe për të kuptuar se që ajo që në gjanë luftën të botërore, një diçka pa parashikushme, ose pa ndodhe në njërë një, një historinë e njërzimit, por sigurisht që edhe kjo datë ka dhe një simbolik shumë të veçantë për Shqipërin, që e bënë vëndin unik në, në gjithë Evropën kontinentale, për që ka ndodhi me hebrejnë gjatë luftës të bëtërore në Shqipërin. Pra, që mund themi që, uh, të themi kështu që antisemitizmi arrit i kulmin luftë dytë botërore me një politikë shtetrore të gjemanistë naziste për të eliminuar uh, komplet popullësin e breje që ndodhe në, në Evropë. Përgjësisht në Evropë jeton të pjesë me madhe popullësis e breje, sepse ata ende nuk i këshë një shtetin e tyre antisemitizmi ka qenë problem në Evropë për shkak për më shumë se 2000 vite, sa kanë jetuar në Evropë. Përpara se të kalojë tek faktori shqiptar, pra sjellja e shqiptarëve dhe mbrojtja që është bërë ndaj evreve, do doja të të pyesja për kurrëshjen e të gjithëve që për ata që na ndjekin në këtë moment. Kush ishte ai shkaku pra që Gjermania naziste filloi që ti ti binte si thua shë hebreve. Kush ishte ky që që e ndezi këtë urrëtitje? Ishte pjesë ideologjike e nazistëve, të cilët besonin që problemet e tyre në vendin e tyre vinin për shkak të hebrejve. Pra ishte bindja e tyre. Ëh uh, që pas luftës së parë botërore, nazistët ishte një parti antisemite që besonin që Gjermania humbi luftën e parë botërore për shkak se e tradhtuan hebrejt. Uh, kuptohet që në Gjermani e në ato vite e rrëth një pikë pak përqinë dhe përpullësit që ishte hebreje, por kuptohet që hebrejnë duke qenë një popullësi që shumë të dhëmë pas arsimimit, trektisë, e tjerë, është një popullësi përgjësisht e pasur, dhe kjo gjë i shqetson të ata, dhe e, e, e përdorën të fakt, ba themi, një farë mënyre, pra gjithë në situash një, një armik të brëndshëm, për të gjithë ka përdorë dhe në Shqipëri, është të nëtuar gjithë të gjithë një armik i brëndshëm dhe jashtëm, dhe atëre, u të nëtuar të gjithë një armik i jashtëm dhe armik i brëndshëm, më njëmër për të mbuluar problematikat e tjera. Pra ishte e pjesë ideologike, më një njëmër që Ata të fillimisht të kesh trajtoshin, pra u bë një liq që në vitet 30 në Gjermani, pra ligji racial që u kofiskon të pronat hebrimve, të si qytetar, si e brejnëve, u ishte të drejtate të tyre si qytetarë, si votuën, se si të si tjerë, dhe mënyrë pasaj që gjatë luftës filloj të përshkallëzohet duke në gritur kampe për qëndrimi, pra duke i detyruar ata të jetër në vëndër përcaktuara, dhe në fund të luftës pasaj, ata ndoqën atë që e që qëtën që si zhjithet totale për ti eliminuar totalisht popullësin e brej. Dhe kuptohet që në raportu, është raportuar tashmë që janë 6 milion viktima, si asë njëherë më parë, dhe të përredhim për botën. Evropa që pas luftës të botërore, sigurisht që ka tentuar të të memorizoj këtë si njëjarje, për të kujtuar dhe njëherë dhe popullësis vetë që sa, sa e trishka që kjo njëjarje, në gjdo një një. një vënd ka mënyrën e vetë, ma di në Fransë të më hoshë holokaustin është e jashlishme, dhe gazetarëve nuk u lejohet që ta mëhojnë në lokastin, ose ku të të thonë që nuk janë më 6 milionë, e më 3 milion, si pas një mendimit saktuar. Kjo gjyre është e ashtë lishme në Francë. Gjëzot vënd ka atë politikin e vetë, edhe në Gjemani sigurisht që është dhe vëndi në cilë dhe ta mbas lutës kanë bërë një mea kulpa shumë serioze dhe vazhdojnë që endhe sot të paguajnë, po themi reparacione, ose të paguajnë dëmë ndaj hebrejnëve për atë të shka bënë, por nuk është një gjithë që matët, po me para, një gjithë e cila e, ndushoj njërzimin njëre për gjithmonë. Në më holokausti është ditë shkaj që ndosha të rinjëve sot nuk u besohet, por ka ndodhur, si asë njëherë më parë në historinë një e njërzimit, e cila në fakt bëmë me turpë gjithë Evropën kontinentale me preashtin të Shqipërisë. E, pikërish të duhet ndale të kë Shqipëria është një nga vendet e pakta në Europë dhe në botë, gjithashtu pra që Ka dhe një kontribut në cishëm për mbrojtjen e hebrejve gjatë luftës së dytë botërore, në mos gaboj nga statistiket e në shpëtuar uh, 200 hebrej në... Mbi 2000. Në bidymi, në djesë lapsus. Uh, do doja dhja, uh, ka pasur një marveshje me komandën Gjermane nga ana e qeverisë shqiptare të asaj koha, apo ishte, ishte, ishte si tua një kontribut këj i popullit uh, shqiptarë në tërësi? Êshtë, Êshtë më kompleksën, që ose du me lejo është vetëm 2-3 minuta të shpëtuar. Jo, pa tjetër. Uh, për para luftës të Shqipëri e tonin diku të kërë 200 hebrejnë. Pa po themi që e kështë lidhur jetën në tyre këtu. Dhe gjatë luftës filloj që këtë numër të shtohet, për shkak uh, sepse ata filluan të ndikëshin në, në disa vënde në, në Balkan, si në Jug ishë Jugoslavi dhe veçanisht në, veçan në Kroatsi, dhe filluan të zbresin poshtë të shpëtojnë dhe vendosën në Shqipëri. Që nga fillimi luftës, uh, Shqiptarët kanë ndjekur një politikë shëtërore, edhe pse ishën, po themi, qeveri të diktuara nga pushtuasit, për të imbrojtër e Me fëton të ufteksoj qim fëllim fare që Italia fashiste qim vitin 39, vendose dhe jo ligjë racial, që undalon të hebrejnë shtetësin shtetsin, u shtetson të pronat të jamarat, këj lish nuk u adoptua në Shqipëri. Pra, po themi nga qeveria e shqiptarve në nën Itali e, fashiste. Në periodën e pushtimit gjemane Shqipëri, kjo është dhe akumë më, më interesante, cila meritoj një vëmëndje shumë më të veçantë. E para, kishëm një qeveri që ishte emisore ndaj e, e, gjemanis në Shqipëri, e cila për shumë studuës vedhe historianve cilësohë si qeveri kuislinge, por me aktin e saj ndaj shpëtimit e ebrenve tërgojnë një lënjë nuance tjetër që u jep atyre një farë pavarësie dhe një dignitet të jazakonshë. Në mënyrë demonstrative, autoritetet shqiptare, pa themi qeveria e regjemi të rodhicës, apo dhe regjensa e kryesuar në medje frashri, kanë refuzuar që të japin listat e ebrenve në Shqipëri, sepse ere një momentit saktuar që komanda Gjermane, kryesisht në vitin 24, që i filloj të ta quaj prioritet për qështin e shfarosis e ebremve, kërkonte të listat e ebremve në Shqipëri. Në nëmërë demonstrative nuk ju dha nga autoritetet shqiptare të të reviteve, madje është bërë dhe një lejë politike për pajisë e në tyre me pasaporta shqiptare, që edhe në sikur të kapeshin një, një më formë tjetër të vërtetoni që janë shqiptarë, por ka ndodhë dhe diçka të përhabiqme që më dua të them, të treja komunitetet vetare në Shqipëri, si katolikët, si ortodoxët dhe muslimanët, janë të vërtetuar tashmë me dokumenta të cilët kanë pagëzuar hebrejnë qoftë formalisht për të shpëtuar ata nga ndjekja. Pra edhe pse ata nuk do ishin e, dorë nga besimi i tyre hebraik, komunitetet fetare në të ndërgjeshme kanë bërë po themi një pagëzim fals në mënyrë që atyre të shpëtonte jetën. Ë do do të pyesa se po të ndërpres kërkoj ndjes, po duke marrë parasysh rastet e ndodhura në Europë, nëse në Shqipëri një familje shqiptare kapi që strahonte një hebre, kishte pasoja... Do e pinte e zezat, ishe sigur për të gjë. Ah. Do më thënë, du dishtë një gjë që ka pasu shumë shqiptarë që janë marrë dhe janë qua në, në kampet e Sharosis. Janë disa qindra gjatë kohës, që janë marrë kërësisht në kampin e Mathausenit në, në Hungari do thot pra, të thotë që po të kapim pra, pavarësisht se se nuk i dorëzuan ë uh, situashë ishte sh... guxim ishte guxim ishte ishte guxim nga ana e popullit po tonë për të kapeshë do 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 të gjende belajën në të formë por dhe këtë dhe edhe autoritetet shqiptare dhe qeveria po themi kuislinge që etiketohet sot ka bërë maksimumi në sensin që jo vetëm nuk dorëzoj listat pa identitetin dhe ku janë ata strehohen por dhe në shumë raste i paiset e me pasaporta shqiptare, duke e bërë shqiptare, sepse po të vindë për një kontrol, do të regojnë dokument shqiptare, do, do shpëtoje. dhe kjo është një gjithë shumë e rralë që ndodhë në Shqipëri. Një vlerë që ne endë nuk e ekspozojmë sa duhet, për thënë drejtën, ka ende një farë në ngërqi me autoritetet shqiptare, unë bëra dhe një komendë sot në Facebook që e të sësoj pak si dhe një vlerësim hipokrit. Në më thënë, përmëndet disi uh, që ne kemi shpëtuar e brend, por nuk përmëndet si shduhet uh, protagonistët, po themi. Sepse nuk isha vetëm në popullës shqiptarë, po ishte po ishte dhe politika shëtrore edhe në Gjermani, dhe ajo qeverise që ishte pro-Gjermane, po themi, që të vendosi dhe dhe dikut bashkëpunoj me ushtrin që ka pushtuar në Shqipëri, në mënyrë demonstrative tregon ta se pa varurishte për të arritur disa vlera humane të jashtëzakonshme. Kjo është gjë që ne duhet ta evidentojmë dhe nuk do të kemi turp, përkundër të ndihemi shumë krenar që edhe ata shqiptar që vendosen që jen, uh, Gjemanin, të jenë uh, me Gjermaninë, të formojnë qeverinë në Gjermani, të mbrojnë hebrejt. Kjo nuk reklamohet sa duhet. Në fakt do dushëm shumë, shumë dhe shteti Izraelit dhe një është akumë më interesuar se ne për të oh, evidentuar dhe gjë. Ata fakt, ato të duhet dhe pyësja pasi në muzeun në Jad Vashem është oh. edhe, edhe stenda e Shqipëris, pra uh, aja ka bletur pra ky mund i popullit Shqiptar, pra ndihemi të vlerësuar nga ta, pavërsisht asaj që farë uh, trupetohet pra nga ana e palës shqiptare? Ndihet shumë dhe kjo më shumë është për fajnë të politikës tonë që nuk nuk dita vlerësojnë të ta në tu, jo se nuk e vlerësojnë ata. Në dishtë gjë që shtetë i Izraelit e shumë pozitiv në Shqipëris. Me thonë të japë një fakt që Izraelisht në të pak të atë shtetë në botë, njëzë shtetë në botë bot, që shqiptarët mund të thëmë pa viza atje. Ja. Edhepse shqiptarët janë me shumitës për muslimane, po themit, të u thosh në Izrael, u thonë lishën dhe pa viza. Uh, Izraeli është një vënd i cili ka një ushtrit të fort, shërbimet se vetet të forta, është një vënd nga nëmët vënd i parë në, në botë për investime në teknologji. Ne kemi shumë për të mësuar dhe së të mos për të, për të përdorër, po themi këtë i gjë, uh, këtë fakt historik për të përdorër për një bashkëpunim të mathë me Izraelin. Sigurisht që ata informirë janë të interesuar, nuk kemi të du ne të ashtu të zemë si duhet. Ma dhe dhe në momente delikate, Uh, ku ka qëmë shumë po themi rëndësia e votës në OKB për qështën e Palestines apo e tjerë, nuk kemi dhjetur të aluem si duhet, mendoj ndoju në një farë forme. Oh. Ndërkoj që uh, edhe Shqipëria gjatë viteve është vizituar nga autoritetet larta të Izraelit, para disa viteve që se majmën, ka qënë dhe Liberman, që ka qënë një misri ashtë të Izraelit, një nga politikanët më influent në Izraelit, kjo të regon të shumë. Pra, kemi një fakt shumë të rëndësishëm historik, i cili në nderonë si vënd, si shtetë, dhe duhet atin të apërdorim. Uh, një mardhënje e veçanë me Izraelin mund të kontribuojë dhe një mardhënje të veçanë me shumë e vëndët caktuar e Europiane, po dhe me veçanë timë shëtë dhe bashkuar të Amerikës. Uh, jemi shumë neglijenë si natyrë, po dhe jemi në Shqiptare, po, dhe veçanë në ishtë politika shqiptare. Po, me më, më shumë me në interesuar të huajt për të e një për të fakt historik në Shqipëri, sa sa nga vetë në Shqiptare. Sepse për mendimin tim, kjo është një gjarje cila ka rëndësit të madhe historike pa e sa shka dhe nën të për Shqiptarët non sepse jemi i vetmi komp dhe shtet në Evropë gjatë luftës që në mënyrë të vetdishme dhe me një politikë shtetërore mbrojtën popullsinë hebreje dhe kjo do të thotë shumë. Do doja të referoja në fakt raportet që kanë pasur fqinjet tan më të afërt pra si kanë ish Jugosllavia në atë kohë, Greqia apo dhe dhe vende të tjera. Si ka qenë reagimi i tyre ndaj ndaj hebreve gjatë luftës më të por do të ndërë pak veçanërisht edhe tek uh, një tjetër popullësi shqiptare, që është ajo e Kosovës, si ka qenë reagimi i tyre, pas si ka shumë pak dokumenta pra që të shprejnë në lidhje me bashkëpunimin, apo jo bashkëpunimin që kanë pasur? Dokumenta ka bolë, më beso, uh, vetëm në artimë... Jo, nuk janë, nuk janë publikuar. Po, më, ka një studim të plot që ka bërë profesor Shaban Sinani, i shdëtori arkivit, që është një studim në një libër shumë interesant, po ka edhe shumë çështje, nën çështës po themi që kërkojnë studime sintetike. Se një ndërto është dhe çështja e, e, e brenev në në Kosovë, të cilët fatkeqësisht duket nga të dhënat që nuk kam pasur një të mfat, kemi ne ta një studim më të thellë për të kuptuar pse ndodh kështu. Ndërsa në lidhje me vendet e tjera të Ballkanit, kjo është çështje që ne na në ndreun akoma më shumë. Në Greqi, Hebrejnë po thosë u shfarosën tërësisht, rësishtë, ma dhe dhe një qytetë si që është Selaniku, apo jo, ku ata bërbënë një shumit të madhe popullësie, për shkak se ishte qytetë trektar dhe Hebrejnë dhe ishte përshëndruar në masët. Ka pasur u rejtje nga Grekët, apo si është që është të dorëzimi? Nga, nga Afrika, apo po, ka pasur dhe... Po, së të komentoj të gjë, unë ditë të gjë që ishte një qytetë që kishte djetra mira Hebrejnë, Selaniku edhe sot, Selaniku i cili ka qenë që një qytetë për cindra vitesh me popullësi hebrej, sot nuk ka asë Dhe është vërtet një një gjithë që edhe ajo më retojnë më të veçantë. Në Kroaci ka që në, në probleme madhë shumë. Në raportohet të 250.000 hebrejnë të shfarosën në Kroaci. Kresisht nga regjimi bashkëpunuat Gjeman që ishtë ati e ustashet, të cilët uh, ishin qeveri vendosën nga Gjermanët, dhe ata jo vetëm dorëzuan, për ngritën dhe kampe atje, që ka qoj në shfarosën e plot të hebrejnëve në, në Kroaci, rrët 250.000. Dërkohë, ne një vëndi vogël, mund të kishën bërë dhe më shumë, nuk e di sa mund të bërëni, por gjithë si fakti që numërit tyre dy, u me 12 herë pa e luftës, mas luftës të regonë shumë. Uh, Aqë ishte mundësia, por gjithë si është një mesajë jasë akonshën. Në fakt, shifra zyrtare, si, si kurse e theksua dhe ju, bëjnë ditura që kanë qënë 2.000 hebrej. Me ndoni se mund të këtë qënë më, akoma më i lartë kënë? Unë më mendoj se po, unë me se po, sepse uh, ka pasur dhe shumë të tjerë të cilë nuk janë raportuar, Unë përshëllë unë të regoj një rast personal në Pogradec, apo në zonën e Mokrës, nga unja me origin, di dy raste që kam pasur njërë një, një qift e brejnsh, një, një më të moshuar, që vini kërësish nga Macedonia, por që ata nuk thonë njërë ta kemë raportuar ndo njëherë atë hebreon, ose atë qiftin e ri që morën në mbrojtje, por shkak sepse s'kishën ku të raportoni dhe mbas luftës ata ikën më pas dhe nuk se kështën thërë një riu për të gjithë por e dinin që ishte e Hebrej, po themi dhe ishte mbajtur në shtëpitë e tyre. Do nuk dinë ndonjëherë që ta ketë regjistruar atë. Mund të ketë pasur shumë raste të tilla, jam i bindur për këtë gjë sepse lufta kishte atë marinë vetë të ngjarjeve, por të raportuar të dokumentuar tashmë janë 2260 disa, besoj, i cili detyrimisht janë 12 herë më shumë se çishën para luftës. dhe kjo është një ngjarje shumë shumë e veçantë. Sot i kapri unë të për bisedën e dhe këtu në dhjënë, studi në raporteve, për gjithë të, si të që në ndjekin e këto ome. Një falenderoj dhe dhe ishe vërtet kënajsi. Palemderi dhe njerë, atërë të ndërruar të rishukues, ishin në studio me historianin Erald Kapri, studiues, të pak të këshua kisha në fillim, kërkojnë dies, ishin pra në studio me studiuesin Erald Kapri, me cilin folëm rrethës asaj tragedie të rëndë, pra një nga më makarbet në dodhura për gjatë luftës dytë botrore, ku ishin hebrejt ata që u persekutuan dhe uvran në mas nga ana e regjimit pra diktatorial të Gjermanisë naziste. Bashmiru Takovshin.